الله يعلم ما نشكو من الألم وما نعانيه من ضيق ومن سقم لكن Lëri ditët të kalojnë e të bëjnë çfarë të duan. Mbaje qetë shpirtin tënd kur kaderi për ty caktohet. Mos u trondit nga goditjet e kohës, se asnjë gjë përgjithmonë s'do mbetet. Bëhu burrë e në sprova qëndro i fortë. Jeto me nder e besë, se kjo vërtet është gjë e lartë. E nëse të metat të shumta të janë dhe dëshiron të mbulohen tek ti pa ndalë, mbuloji ato me bujari, se bujaria çdo mangësi e mbulon dhe e ndal. Mos u përkul para armiqve kurrë, se gëzimi i tyre është bela për një burrë. Mos prit fisnikëri nga koprraci, sikur për të eturin që s'ka shpresë tek uji mbi zjarr. Rizku yt s'pakësohet me pritje të gjatë, as s'shtohet nga mundimi që ti në jetë e bën. As hidhërimi s'mbetet përgjithmonë, as gëzimi nuk rri tek ti çdo çast e çdo orë. Nëse zemra jote kënaqet me pak, je si ai mbreti që zotëron çdo gjë. Kur vdekja në prag të vjen pa lajm, s'të mbron dot toka as qielli s'bën derman. E gjerë është toka e Zotit dhe pa kufi, por kur vjen caktimi, ngushtohet krejt kjo gjithësi. Lëri ditët le të mashtrojnë pa ndalë, se nga vdekja s'të shpëton asnjë ilaç. Njerëzit afrohen mes vete për sa të kenë turp e nder, se fati herë vjen si dhuratë e herë largohet si erë. Më i miri ndër njerëz është ai burrë me vlerë, që me dorën e tij zgjidh halle për çdo derë. Mos e ndal dorën e mirësisë për askënd në jetë. Sa kohë ke fuqi, se fati s'rrin përherë i qetë. Falëndero Zotin për dhuntitë që ty të ka dhënë. Sa kohë që njerëzit kanë nevojë për ty, e ti për ta nevojë s'mban. Ka njerëz që vdiqën, por virtytet s'u shuan kurrë. Dhe të tjerë që jetojnë, por tek njerëzit si të vdekur janë.